Mirë se erdhët në kanalin tim në YouTube. Sot me ju miq të nderuar do ndoj një recetë shumë të vjetër tradicionale të qytetit të Shkupit. Pra do përgatisimit pogoçe, ndryshe në gjuhën popullore shkupione njihen si buk me buk. Përgatitja tyre me një kohë pak më të gjatë, mirë po ja vlen. Besoj se do ju pëlqej receta në vazhdim. Fillojmë me përgatitjen. Në një enë kështu më të thellë, hedhim një gotë me ujë të vakët dhe një gotë me qumsht të vakët. Ju mund të shtoni masat, do me thënë në fillim e përgatisim bukën. Mund të shtoni masat e bukës si pas dëshires, për mua kjo është mjaftueshëm. Dhe një gotë qajt, 100 ml shë me vaj, gotat do me thënë tujit dhe qumshtit janë ka 200 ml shë. Te kjo mas shtojmë një luk gjele me sheqer, një luk gjele me maja buke, e përzi, sa të aktivizohet pak maja e bukës. Pasi e kemi përzirë mirë, atëherë shtojmë millin. Në fillim shtojmë vetëm një pjesë të millit. Shtojmë një lugë gjelle me kryp. Në fillim masën e përzijmë me lugë. Më pas brunin dhe punojmë me dorë. Këtu unë kam 1 kg, do me thënë me mil, për të shohim sa do na shkoj. Tash masën e punoj me dorë. Perisa të nënformuhet një mas mesatarisht, e trash. Brumin mu ka ndoshur edhe rreth 6 minuta shtat për me punu, gjeri sa tërsisht është largu brumin nga dora, ka dorë në këtë trashësi. Mua mu ka ndoshur rreth 800 gram mill, 850, dhe tash brumin e mbuloj me një foli najloni që masa e brumit të dyfishohet, kështu e lojmë në ambient ngrohtë dhome rreth një orë që masa difishohet. Pas një orëve, masa e brumit, si që peshif një është difishu, ja largojmë folinë e najlonit dhe kalojmë në tavolinën e punës. Mi por në fillim në tavolinën e punës hedhe mirë, e largojmë brumin nga ena, ka dorë shumë i mirë si që shifët. Pas e kemi largu brumin nga enat, hep e punoj. Kështu japim një furt të rëmbullakët dhe ndoj. Gjithsej do të ndoj në 8 pjesë barabarta brumin. Si që shifni, përgatitja është e lehtë, thjesht, dhe në fund fitoni i japim furrë të rumbullakët duke hedhur në tavolinën e punës mill vazhdimisht. Si që shifni, pogacimitet përgatiten shumë lehtë, por bëhen shumë të shishme. Të gjithë ato që kanë vizituar ndonjëherë së paku në jetë Shkupin, flas për ato që ndodhen në largësi nga këto, është pa tjetër që e kanë provu këtë lloj të recetës, këtë specialitet, bëhen shumë të shishme. Mundohemi se cilës pjesë brumit t'i japim formë të rumbullakët. Kështu në mënyrë që kështu në mënyrë të njëjtë ju japim formë të gjithë bukëve, siç peshifni.
mënyrën e njëjtë e praktikojmë. Pasi gjithë kulegjve ju kemi dhënë formën e rrumbullakët, atëherë marim se cilën pjesë vrumit, në fillim në tavolinë hedhim mill, dhe kështu në anë të duarve bëjmë zgjatje në vrumit, i formojmë kulegjë në formë të zgjatur, si të themi. Në mënyrë të njëjtë veproj me të gjitha. E vendosim një letër përpjekje, më mirë është që të vendosim letër përpjekje, se më pas të nuk do të largohen nga tepsia është më vështirë, dhe kështu qoshëve të brumit i bëjmë kështu mon të gishtave si në formë të zgjatur ja japim. Si që peshifni, ashtu si që po veprojone, veproni dhe ju. Pra, kështu në këtë mënyrë qoshet, bëjmë formën e zgjatur të qoshëve të brumit. Të mall të gishtave nga të dy anët. Kështu me të gjithë brumin do veproj. Pasi e kemi vendosë gjithë brumin në tepsi, atëherë mbuloj me një petet kuzhine dhe e lojmë rrëth 15-20 minuta që masa e brumit dyfyshohet për sëri. Pas 20 minuta, bukët kanë pushu një atushë, atëherë e marim këtu e kanë një lukë gjele me qomsht dhe i shtoj një lukë gjele me vaj. E përzi masën mirë ose gjallë, në këtë rast unë kam shtu gjallë, dhe i li bukët, ju mund t'i lini dhe me një vezë, e rrani mirë vezën dhe i lini, mirë po mu nuk më përkjen pas i skuqem shumë, dhe kështu në do i li letë vetëm pjesën e sipërme me këtë masën. Pas i li pjesën e sipër me të vogëve, atëherë marë fora susami dhe mbi të hedhi për dekor. Mirë po japin edhe një shije shumë të mirë susami. Mund t'i hedhni si pas dëshirës, më shumë më pak, varet nga dëshira juve. Mu më pëlqen t'ju hedhi pak më shumë. Dhe tash bukët janë gati për pjekje. Bukët i pjeki në temperaturë 220 gradë rreth 20 minuta. Tash bukët i kam largu nga furra. Janë pjekë shumë mirë, kanë një aromë shumë të mirë. Dhe këtu kam kosë dhe vetëm letë do i li pjesën e sipër me kosë. Të gjithat kështu nga pak. Pasi e kam li se cilën pjesë bukës me kosë, unë e li si pas dëshirës ju mund që mos të i lini kështu, po mirë po bëhen shumë të mira në kjo fse i lini, e vendu si një folinë najloni mbi bukët, dhe bukët i mbuloj tash me një pecet kuzhine dhe i lonë që të ftohen, kështu me këtë najlonin i lonë për 10 minuta, më pas ja largoj, dhe i lanë që të ftohen dhe ta shfilloj me përgaditjen e pitës. Pasi kemi bërë përgaditjen e bukëve, atëherë do bëjmë përgaditjen e pitës. Këtu unë do hedhi në këtë e 600 gram e mil. Mjaftu shumë ashtë për ato bukë. Kjo mos e pitës. Ja hedhi një lukë të gjelës me krypë. 2 lukë gjele me vaj.
dhe për formimin e brumit na nevojit të tuji vakët, një herë hedhi vetëm një pjesë të ujit, përzi masën me lukë dhe më pas dhe punoj brumin me dorë. Masën e ujit nuk do e mas, por rreth na duhet rreth 350 ml uji i vakët, kështu ngjërsat na formohet një brum me trashësi mesatare. Tash brumin do e punoj me dorë. Dhe pak ujë na nevojitet, besoj se do jetë mjaftueshëm. Tash brumin do e punojmë gjeri sa tërsisht brumit largohet nga dora. Pasi që e kam formu brumin, si që shifnin këtë rasi, atëher në tavolinën ku do e punoj do hedhi mil dhe do e ndoj 3 pjesë barabarta. Tash se cilës pjesi ja formë të rumbullakët, duke hedhur mill non stop në tavolinën e punës, dhe i punoj kështu pak duke ja dhën formën e rumbullakët. Brumin, pasi ti ja kuleqve formë kështu të rumbullakët, e kthej në enën ku e përbëra përgatitjen e brumit, mirë po në enë në fillim hedhi mill. E vendosi brumin, filloj me dhënjen e formës së pjesës së dytë, kështu në mënyrë të njëjtë ju jap të tri kuleçve formë të rumbullakët. Edhe këtë e kthej në enën, kështu në mënyrë të njëjtë dhe pjesës tretë brumit i jap formë të rumbullakët. Ju kam dhënë të tri pjesëve të brumit formën e rumbullakët, formën e kuleçve, atëherë ju hidhi pak vaj sipër dhe i li pjesën e sipërme me vaj, që më letë më pas brumit bëhet më elastik të tërheqet, më letë. Dhe pasi e ly me vaj, ena në të cilën ndodhët brumi, e mbuloj me një foli najloni dhe e lëm kështu në ambient rrëdhome të qëndroj rreth 30 minuta. Pas gjysmë ore, brumi ka pushu mjaftueshëm si shifet, e largojmë nga ena, është bërë elastik, ka marrë një pamje shumë të mirë si shifet. Atëherë, kështu në tavolinën e punës, hedhë e mirë, dhe brumin pak do e hapim më anë të shkopit për gatje. E hapim në një masi rreth 20 cm, më shumë nuk ka nevoj. Pasi e kam hapë masin e dëshiruar, atëherë i hedhi pak gjallë, shkrir, e li gjithsi për faqen dhe e palosi në këtë mënyrë. E marr një tepsi dhe në të do hedhi 2 lukë tri me gjalp, për hapi gjalpi në për të gjithë tepsinje. Dhe tash shpetën e përgaditur e vendosi në të. Njëtën mënyrë veproj dhe me dy pjesë të brumit. Do me thonë, shto, hedhi mill tavolinën e punës, e hapi në anë të shkopit për gatim.
Mjetë në mënyrë sikur me petën e porë veproj dhe me dy peta tjera. E ly me gjalpë. Shtu e përhapi gjalpi në për të gjithë si përfaqen. Ta shtepsinë në të cilën i kam vendosur petët e hapura dhe të lyer me gjalpë, e kam mbulu me folin ajloni dhe përsëri e lënë ambient vullme për 15-20 minuta që më letë më pas të tërhiqe brumi. Ta shpetët e hapura kanë pushu rrëth 20 minuta, i largojmë nga tepsinja dhe fillojmë me hapjen e tyre. Fillojmë me hapjen e petës parë. Pra hapja bëhet shumë letë, pasi ka qëndru brumi, vetëm anë të gishtave, majave të gishtave, bëjt tërheqen e brumit, bëhet shumë letë, shpejt, s'ka nevoj për shkopin për gatim, pra si që shifni për gaditja është e thjesht. Nga të gjitha anët bëj të heqen e brumit. I hedhi gjallë 2-3 lukë, bi gjithë si përfaqen e hapur të petës, dhe tash do filloj palosjen. Palosjen kështu e baj duke tërhequr brumin nga të gjitha anët. Pra do i bëj palosjen në një mënyrë katrore, do bëj palosjen e petës. Shpeshifni, duke palos, duke tërheq brumin, duke i hedhë në çdo palosje gjallë, shkrir, shtu nga një lukë. Tash palosja nga una tjetër. Përsëri e li me gjallë. Një lukë. Ta shpalosja nga ona e tretë. Hedhin pak gjallë. Dhe palosja nga ona e katër. Dhe tash petën do e vendosi në një tepsi katrore. Pra peta e parë kjo, e vendosi në një tepsi të lyer me gjallë. Petën tash e vendosim në tepsi, si që thash, do e vendosim në tepsi katrore, sepse më mirë i pët forma pas pjekjes. E lojmë kështu në tepsi, gjeri sa të bëjmë përgaditjen e petës dytë, sepse brumi shlon, do me thënë, do tërhiqet më letë dhe do përfshin në të gjithë tepsinjen do përhapet peta. Fillojmë me hapjen e petës dytë. Dhe petën e dytë e largojmë nga tepsia. Mënyrja hapjes së petës së dytë është sikur se peta e parë. Pra si që thash, shumë lehtë rriqet brumi, pasi ka qëndru. Tash, morim tepsin ku e vendosëm në fillim petën e parë dhe kështu tërheqim petën që të përfshinhet në për të gjithë si përfaqen e tepsis. Tash është më letë sepse ka pushu brumi, gjelësa kam bërë hapjen e petës dytë dhe më letë tërheqet.
marë gjalp, jo të shkrirë dhe vendosi kështu, bisi përfaqen e petës parë më falni, dhe vendosi petën e dytë. Dhe petën e dytë, kështu e lanë të pushoj, gjeri sa të bëj petën, hapjen e petës tretë. Petën e tretë do e hapi në mënyrë të njëjtë si kurse dy petat e para. Edhe petën e tretë do e hapi në mënyrë të njëjtë si dy petat e para. Gjeri sa kam bërë hapjen e petës e tretë, peta e dytë ka pushu mjaftushëm dhe mund të tërhiqet më lehtë. Atëherë me anë të mojave të gishtave, bashkojmë atë me anë të petën e parë, do me thënë, me anë të gishtave, bashkojmë me petën e parë të cilën e kemi vendosur në tepsi. Si që shifni, shumë letë bëtë bashkimi, sepse ka pushu peta mjaftushëm dhe mund të bëhet tërheqja letë. Nga të gjitha anët. Vetëm me mojat gishtave bëjmë shtypjen e brumit dhe shumë lehtë. Tash përsëri mbi petën e dytë hedhim gjalp, jo të shkrirë, kështu vendosim mbi petë. Dhe më pas dhe ja vendusim petën e tretë. E tash mbi petën e dytë e vendusim petën e tretë. Mirë po e vendusim kështu dhe e lojmë për sëri që peta pushoj për 5-6 minuta që të tërhiqet më lehtë dhe të bashkohet me dy peta tjera. Pas 7-8 minutave dhe peta e tretë ka pushu mjaftushëm, atëherë tërhiqen kështu me majet gishtave dhe bashkojmë me të dy peta tjera, për do me thënë bëjmë bashkimin e të tri petave. Si të shifni, pas i ka pushu brumi, shumë lehtë bëtë bashkimi petave. Pra përgaditja është e thjeshtë, gjithkush mund ta përgadis, vetëm se a ka dëshirë që të gatuaj këtë gatim. Shtypim pak qoshet me majat gishtave. Dhe tash, gjalpin e ngelur, ja hedhim sipër pitës. Hapim me anë të dorës apo me anë të një furçe. Unë do i përdori duart, sepse kjo ka qenë mënyra se si kanë përgatitur pitë gjyshet tona, u kanë dalë shumë të mira. Pra, në këtë mënyrë, dhe pitja është gati për pjekje. Pitën e fusim furrë nxehtë, 230 gradë, rreth 20-22 minuta, varësisht nga furra juaj. Gjeri sa pitja është në pjekje, këtu unë kam dy lukë gjallë, do i djegi temperaturë mesatare, në pasi që të pjekët pitja gja hedhi si për gjallëpin, sepse bëhen shumë e mirë kështon që kur të hedhim gjallë, pasi që pitja është e thotë, nuk përmbor më rinda as gjë, as mish, as gjiz, vetëm gjallëpa ja e pshijen atëherë. Gjallëpën e kemi djegë mjaftushëm, ka fillu që të merë ngjyrë kafe të hapur, atëherë e largujmë nga zjarri, ta shpitën e kemi largu nga zjarri,
Marim një thikë dhe me majë të thikave bëjmë shprishjen, pra bëjmë shprishjen e pjesës sipër me të pitës. Ka dalë shumë e mirë. Dhe tash, vetëm pak do i hedhim pjesës sipër me ujë që të zbutet. Pitën do e mbuluj me një tepsin dhe lojnë që pak të ftohet dhe më pas do bëjmë prerjen. Pas 10 minutave është bërë ftohja e pitës, atëherë marim një thik pizash dhe fillojmë që ta prej. Prerjen e bëjmë ashtu si që peshifni, një herë e prejmë në mënyrë kështu gjatë se cilën pjesë. 4 pjesë do me thonë. Dhe tani në këtë pinë mënyrën pjertas. Si revanije prejmë. Pasi kam bërë prerjen e petës, atëherë marë gjolpin e gjegur dhe ja hedhe kështu sipër. Jep një shije shumë të mirë. Gjolpi i gjegur nuk do ju bëj asgjë dëm. E di se në komente do kem se është gjegur kaq shumë, mirë po bëhet më e shishme. Tash do bëj prerjen e bukëve. Prerjen do e bëj në këtë mënyrë për së gjati. Dhe në mes do i vendosi pite. Rasi që shifni, si një të pogoqet, janë gati. Kanë dorë shumë të shishme, kanë një aromë shumë të mirë. Besoj se do ju pëlqejë dhe juve në qovë si i përgatisni. Më vjen mirë që ndatë kohë me mu që ta shifni këtë recetë. Të gjithë ju që e pëlqeni dhe përgatisni ju bëftë mirë. Miru ta kofshmi në recetën e radhës.